Në mars dhe në 8 ditët e para të muajit prill kemi rritje drastike të ardhurave në buxhet. Pas fillimit pak të dobët në janar dhe në shkurt, kur në arkën shtetërore kanë hyrë 773 milion euro, apo 13.2% nga ajo që është planifikuar për këtë vit, në 39 ditët në vijim, do me thënë në mars dhe një pjesë e prillit, janë grumbulluar 659 milion euro, me çka të ardhurat e përgjithshme janë 1 miliard e 432 milion euro, apo 24.55% nga ajo që është planifikuar për vitin 2025. Rritjen e madhe të ardhurave të papritur dhe misterioze për opinionin, Ministria e Financave e shpjegon se në pjesën e dytë të muajit mars dhe në fillim të prillit, Ministria e saj, Drejtoria të ardhurave publike dhe doganat në mënyrë drastike e kanë ashpërsuar pagesën e tatimeve, doganave dhe akcizave. Por parat kryesore që kanë kontribuar për rritjen kanë ardhur nga të ardhurat e patatuara. Имаме зголемување на наплата и во неданочните приходи. Што значи тоа? Тоа значи дека наплаќаме дивиденди од оние институции кои што имале добри резултати во 2023 година. Në vendin ton, shumë pak institucione ndajnë dividend, por edhe në kuptimin më të gjerë këtu mund të përfshihen edhe kompanitë që kanë fitim neto pas tatimit. Këto institucione janë më shumë në numër. Përndryshe, në tremujorin e parë të këtij viti, edhe pse çdo ditë shohim se ka fushata edhe për investime të reja kapitale, ato shënojnë 9.53% nga planifikimi për këtë vit. Dimitrieska Koçovska këtë e shpjegoi me atë që nuk është sezon ndërtimor, ndërsa tha se theksi i tyre është në projektet infrastrukturore që nuk ndërtohen në dimër. Por arsyeja kryesore për të dalat më të ulta kapitale është për shkak të ndryshimit të metodologjisë për llogaritjen e kësaj pike. Për dallim nga më herët, si investim kapital numërohet vetëm ajo që me të vërtetë është realizuar në terren, e jo paradhënia apo garancia për projektet. Имаме нова методологија во делот на евидентирање на капиталните расходи, која што може да ја видите во извршување на буџетот. Ние имаме поголема реализација во однос на изминатиот период, што значи дека имаме реално поголема реализација во однос на претходната година. Përndryshe, praktika e vjetër e të gjitha qeverive të deritanishme ishte se për investime kapitale të vlerësohen edhe kur parat transferohen te institucionet që duhet i realizojnë, pa ndërtuar asgjë, pas çka qeveria këto mjete të pa realizuara i ulte ose rialokonte.